Jemi rikthyer në këtë pjesë të radhës të programit, do të flasim për muzikë ashtu sikur se folëm pak më parë. Po çemi impostuar edhe ne, kemi marrë një qendrim tjetër. Po tani është veti ju, është gjithë gjëja, domethënë që të bën të impostohesh dhe të marrësh qendrim, sepse ka nisur Stina Koncertore në radio televizionin shqiptar. Kështu që është një moment i rëndësishëm për muzikën, për vetë procesin e së gjithës. Kemi kënaqësinë të kemi këtë mëngjes me ne, 2 violinistë, po njëri prej tyre vjen në një peck tjetër këtë herë si menaxheri i orkestrës së RTSH, është Vlerën Xhafa. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Dhe kemi nderin të kemi në këtë studio violinistin Fedor Rudin. Good morning, welcome. Good morning. Është kënaqësi e veçantë në fakt ju kemi këtë mëngjes në studio. Ka nisur Stina Koncertore. Vlerën, mund të na flasësh pak më shumë për programin? Stina Koncertore po e vitit 2022 nis sot me koncert në orën 7 në Teatrin Turbina në Tiranë, me një koncert që dirigjohet dhe në të njëjtën kohë është solist Fedor Rudin, që është një nga violinistët më të njohur të gjeneratës së re sot në Europë, edhe është dhe dirigent. Kështu që do ketë një program të dyfisht me vepra nga Brahms dhe Beethoven. Janë kryevepra të luajtura shpesh, por që asnjëherë nuk janë të dëgjuara mjaftueshëm gjithsesi për mua. Kam fatin të prezantoj dhe të jem këtu me mikun tim Fedor Rudin, që është një violinist mjaft i njohur, edhe pse në moshë relativisht të re për karrierën, i ka qenë koncertmaestër për disa vite i Filharmonisë së Vjenës, pra violin e parë solo, mund ta keni ndjekur në koncertet e fundit të vitit. Ka një karrierë solistike mjaft të madhe dhe është fituesi i çmimit Paganini apo Enescu, çmime shumë të rëndësishme të instrumentit. Dhe ka filluar prej disa vitesh edhe një karrierë për dirigjenti, kështu që është një fat që të punoj, mendoj, edhe për muzikantët e orkestrës edhe publikun ta dëgjojnë në këtë fillim sezoni. Është bërë si një lloj tradite për të vërtetës, jo vetëm për Stinën Koncertore, po vazhdimisht kur ka koncerte orkestra e televizionit do ftohet dikush. Që është virtuoz, po themi. Si është kjo eksperjenca? Ata pranojnë gjithmonë, e mirëpresin ftesën? Po, janë. Unë kam filluar në fakt vetëm për një javë në këtë pozicion dhe është diçka mjaft e re edhe për mua. Por artistët e orkestrës e pranojnë me shumë kënaqësi, sepse nivele shumë të larta, ndërsa edhe artistët e huaj natyrisht kanë me kuriozitet në momentin e parë, sepse janë kurioz se çfarë ndodh në Shqipëri edhe nga kjo anë, nga fusha orkestrale. Televizioni shqiptar ka fatin të ketë në institucion orkestrën simfonike, që është orkestra vetme simfonike në vend, edhe me një histori mjaft të rëndësishme për vendin. Fakti që është orkestrë kombëtare tërheq edhe artistë ndërkombëtar me reputacion, sepse në vendet e huaja fakti një statusi kombëtar për një orkestër apo privat ndryshon shumë në lidhje me nivelin artistik. Florent, para se të kalojmë edhe tek Fedori për ta pyetur pak si është kjo eksperjenca në Shqipëri. Ju tha që keni pak në këtë pozicion, po keni qenë ftuar si instrumentist për të bashkëpunuar dhe pak a shumë jeni në atë rrjedhën e gjithë situatës. Çfarë ndryshimi do ketë nga koncertet e 2021 tek 2022? Se themi 2021 ishte pak i vështirë edhe për të organizuar, se prapë kishim këtë mbylljen, këto ndalesat artistike që na i krijoi situata. Po kanë qenë 2 vite të vështira jo vetëm për këtë orkestër, po kudo është ndjerës, pse janë bërë pak koncerte për arsye të pandemisë dhe të pamundësisë për të pasur publik. Kështu që ndryshimi do jetë edhe vetë për faktin se do ketë aktivitete çdo 2 javë orkestra. Çdo 2 javë? Po, çdo 2 javë do ketë një koncert në programacionin e saj të ndryshëm, me artistë të ndryshëm, me program të ndryshëm. Edhe jemi munduar me drejtorin artistik Aristit Prosin të sjellim një program sa më të plot edhe në vepra muzikore, që të preki çdo periudhë artistike të muzikës, por edhe me artistë ndërkombëtar të niveli shumë të lartë që do vinë këtë vit. Pari është i ftuar këtu me ne nga Filharmonia e Vjenës, po ka nga La Scala, nga orkestra kombëtare e Francës, nga shumë orkestra të njohura, dirigjentë të njohur të huaj, që do sjellin repertorin
që ndjen më mirë në të. Që Fedori sjell këmbën e mbar për këtë nisje. Për këtë nisje. Ta pyesim pak në fakt është hera e parë, ta pyesim a është hera e parë në Shqipëri si e priti ftesën. It's your first time here in Albania? No, actually, no. It's my second time. I came in October, but very briefly. I came, played a concert, and left at 4 in the morning. So it's as if it would be my first time. Në fakt, është hera e dytë, ka ardhur në tetor për një periudhë shumë të shkurtër, ka bërë një koncert dhe është nisur në mbrëmje, që është pak a shumë si hera e parë që përjeton në Tiranë. How does it feel here in Albania to work with Albanian artists, with the orchestra? How is the feeling? Well, it was a little bit difficult in the beginning because of the language, but soon I switched to Italian. My Italian is not very good, but it's good enough to be understood in the rehearsals. So I hope that it helped a little bit. And now we just had 3 days of rehearsals together, and I met really very nice people and motivated, and I hope that tonight everybody will give the necessary energy for the concerts, and so that also the audience can feel that energy. Unë e pyeta se si ishte eksperjenca, pra të punosh me instrumentistë me orkestrën shqiptare dhe u përgjigj duke më thënë që në fillim ishte pak e vështirë për gjuhën pasi është dhe dirigjent dhe duhet komunikoj, për momentin që filloi të fliste italisht, fillua njerëzit ta kuptonin dhe pse italishtja e Fedorit nuk është aq e mirë. Por shikon energji të mirë, shikon njerëz të përgatitur që e duan punën edhe mezi po pret koncerti, mezi po pret marrja të energjinë dhe nga publiku dhe të shikoj se si do përcillet gjithë koncerti. Do të pyes pak Fedorin, is there anything in common, a thing that connects all the artists regardless of their nationality? Yes, music. Of course. A part of that. Do you see any difference or anything in common between how you are used to work with other artists and orchestras and here in Albania? Is there something different? I think in terms of work? Every country has its own mentality, and I'm also a bit used to the southern mentality because I work often in Italy and in Turkey, for example. So this is something which is not very new for me, but of course, there is surely a difference of mentality if you work with an orchestra in the north of Germany and in Albania or in Italy. But everything has both good and less good sides, and I think it's very good if there is a healthy balance. It's good for everyone. I mean, I think that every country's mentality has some effect. Fedori po thotë që mentaliteti I punës... Faktes, ti e pyete se nga që nga truam të bëjmë shqip-anglisht, Elsa e pyeti se çfarë I bashkon artistëve për tej muzika, se përgjigja e parë Fedorit ishte muzika, po për tej saj si punë. Dhe mentaliteti italian dhe turk në vendet ku ka punuar kryesisht është krejt I ndryshëm nga I yni, megjithatë ajo që I bashkon është më e madhe se sa ajo që I ndan artistët, kështu që ndihet mirë, ndihet komod dhe edhe këtë e konsideron një gjë të shëndetshme artistikisht. If I may add something, it's like, for example, you have, if you work with a German orchestra, it's very often so that the orchestra gives you something and you give something back. And in the south, generally speaking, it's more, the orchestra is more awaiting from the conductor something. So it's a little bit more balanced towards this direction of exchange. Maybe in Germany it's 50-50. It's goes in both ways. Fedori po thotë që ndoshta në Gjermani në punë sipër orkestra jep diçka dirigjenti dhe dirigjenti gjithashtu është 50-50, kurse këtu në zonën tonë në vende afër nesh fqinje gjithmonë orkestra pret nga dirigjenti dhe le të themi që përgjegjësia është më e madhe, duhet t'japi akoma më shumë. Si po e pret publiku këtë nisje koncertesh? Është akoma interesuar, le themi që është shtuar interesi për muzikën klasike, se jo të gjithë e dëgjojnë dhe jo të gjithë duan ta kultivojnë dhe ndjekin çdo koncert klasik muzikor edhe se zakonisht nisemi gjithmonë te këngëtarët, po harrojmë që instrumentistët janë shumë të rëndësishëm.
Sezoni sa po ka nisur edhe pritshmëritë janë të mëdha, po dhe ne nuk i njohim eksaktësisht se deri ku do shkojnë. Unë mendoj se një rezultat të plots mund ta shohim pas 4 apo 5 javësh koncertesh, por gjithmonë ka pas pritshmëri për koncertet e orkestrës, sepse është e vetmja orkestrë simfonike që mund të mbajë një repertor të tillë në Shqipëri, pra koncertet për një instrument solist dhe orkestra apo simfonit e mëdha. Në vend ka 2 orkestra të rëndësishme që janë Orkestra Operës dhe Baletit, kryesisht në repertorin operistik që është krejt tjetër repertor, dhe Orkestra e Radiotelevizion Shqiptar që është repertorin simfonik, që është krejt tjetër repertor edhe të tjerë kompozitor. Ka një pritshmëri dhe një publikun e saj, por natyrisht me dinamikën e artistëve të mirë që janë ftuar për herë në fakt me këtë orkestër, po ideja është që kjo gjëja të jetë e përjavshme edhe të krijojë një dinamikë pune. Unë mendoj se gjëja më e rëndësishme është dinamika e punës së mirë në një punë grupi. Çfarë do lloj qoftë punë grupi. Isha gati për kthea dhe Florenti një moment aq shumë sa. Ndonjëherë kam nevojë dhe unë të nuk ke nevojë. Isha thjesht unë. Në fakt doja ta pyesja edhe Fedorin pak, duke qenë se ka qenë në Shqipëri edhe në tetor, mos gaboj, si e ka pritur publiku, si e ka parë publikun shqiptar. When you did your first concert here in Tirana, how did the public react to it? Oh, it was a very warm audience. It was unfortunately because of some restrictions, the hall was it was not possible to have a full audience. A full house, yeah. But it was a very, very welcoming audience, and we did also encores, and I felt a lot of warmth, that's for sure. And I'm sure it will be the same tonight. Pra ka ndjer atë ngrohtësinë që ne shqiptarët japim gjithmonë edhe kur janë të huaj, dhe për ta lidhur me këtë, a jep gjithmonë një siguri, një emër i huaj. Pra ne organizojmë një koncert dhe gjithmonë kemi të huaj. A tërheq më shumë publikun, a jep një garanci, siç ndodh shpeshherë me kompozitorët e mëdhenj. Pra ata njerëz që e njohin mirë muzikën ose që kanë edhe nuk e njohin, po janë dashamirës dhe duan ta dëgjojnë muzikën klasike, nisen zakonisht shkojnë te koncerti që janë këto kompozitorët shumë të njohur, kompozitorë të mëdhenj, simfoni, që pëlqejnë edhe janë më të dëgjuara nga rrethi që e frekuenton këtë muzikë. A është e njëjta situatë edhe kur vjen një artist i huaj në Shqipëri? Jo, nuk mendoj se është e njëjta situatë, sepse emrat e kompozitorëve janë të njohur tashmë disa prej shekujsh, edhe normalisht që shkojmë të paktën unë dhe një pjesë e mirë njerëzve kur dëgjojnë që ka diçka nga Beethoven apo nga Brahms, siç është programi i sotëm. Për artistët e huaj sot gjithsesi është shumë e thjeshtë të informohesh, sepse nuk janë kohët si më përpara. Sot me anë të internetit mund të informohesh në një moment vetëm, mjafton të klikosh emrin e dikujt edhe del me një herë pozicioni kryesor, gjërat e para, kështu që nuk është problematika për të informuar për ata që duan të informohen natyrisht. Pozicionet e veçanta të artistëve është pak më e veçantë për të njohur, sepse duhen ditur institucionet e huaja, po për shembull Filharmonia e Vienës që në ato institucione që besoj është e njohur edhe nga ata që nuk i frekuentojnë institucionet artistike europiane. Nuk është se jep më siguri se artistët shqiptarë, përkundër, po kjo ndodh në çdo vend, sepse edhe artistët e njohur francezë janë më të njohur në Francë, ndërkohë që nëse bën një koncert në Austri janë më pak të njohur. E kjo ndodh edhe në Shqipëri, artistët shumë të njohur shqiptar janë më pritet një pritshmëri më e madhe. Por mendoj se sot jemi në momentin që duhet Shqipëria është vend totalisht në Europë, është një orë gjysmë larg nga çdo qendër europiane, kështu që jemi në momentin që shkëmbimi duhet të jetë total midis nesh dhe artistëve të huaj. Do ta pyes pak Fedorin si është të jesh në petkun e dirigjentit edhe të instrumentistit dhe ku ndryshon, a ka një diferencë? Fedor, you are the conductor and the instrumentist also, not simultaneously. But when you are part of this, how do you feel being the conductor and then playing? Is there any difference, any impact with the orchestra that... Absolutely. In Brahms you do the both? Yes, he does both. Yes, that's Në Brahms bën edhe dirigentin edhe solistin.
How is the feeling? There is it's a completely, on one side, it's exactly the same process because it's all about listening to each other, reacting to each other, exchanging energy. On the other hand, of course, it's a completely different feeling because when I play and there is no conductor, I also have to give a lot of attention to what I technically have to achieve in that moment. And in the moment when I conduct in the concert, we did the rehearsals before, we worked before, and in the concert, I'm just here to listen. Okay, to see the result. Yes. Pra, po thonde që po ti marrësh janë e njëjta gjë. Pse? Sepse japi, marrim, është ky shkëmbimi artistik mes artistëve, por po ti marrësh janë gjëra komplet të ndryshme. Pra si instrumentist do të jesh më i vëmendshëm për të luajtur, sidomos në koncert sepse aty shihet e gjithë puna, e gjithë përgatitja, kurse nga ana tjetër si dirigjent është bërë prova, janë bërë takimet me sektoret e ndara dhe në koncert është vetëm duke parë rezultatin e gjithë përpjekjeve, po nuk e kuptoj si të bëj të dyja në të njëjtën kohë. Kjo është një praktikë që ndodh shpesh për një repertor të caktuar solistik, edhe shpesh e më shpesh sepse edhe dirigjentët e njohur kanë qenë muzikantë shumë të njohur në rininë e tyre dhe njohja e tyre shumë e mirë e muzikës i ka çuar në atë status që të jenë të mirë pranuar edhe nga muzikantët e tjerë si dirigjent. Duhet të jesh një artist mjaft i kompletuar që një grup prej 100 personash të pranojë të jesh këmbë kur ata janë ulur. Sigurisht, dhe për në botën e muzikës Fedori është shumë i ri, domethënë që shumë i ri, po. Shumë i ri për të bërë dirigjentin. Kjo ka qenë diçka pak e veçantë vite më parë, po sot është diçka krejt e kaluar vetëm. Ka disa shembuj. Dirigjenti i orkestrës, drejtori i orkestrës Parisit është 24 vjeç, që është më i ri se gjithë instrumentistët. Por autoriteti është gjë tjetër, edhe autoriteti është edhe i brendshëm për artistët e mëdhenj, nuk është i dukshëm në qëndrim, po është sa peshë zë fjala në atë pozicion. Në qoftë se më lejoni, mund të them diçka për programin e sotëm, cili nga kompozitorët është shumë i njohur, po janë dy pjesë mjaft të veçanta dhe që janë, si thua, blok muzikor i madh, janë të dyja vepra që zgjasin rreth 30 minuta. Koncerti i Brahmsit që luan Fedor edhe si solist edhe si dirigjent është një nga 2-3 kryeveprat më të mëdha të repertorit violinistik, që absolutisht të gjithë violinistët e kanë luajtur në jetën e tyre, qoftë si student apo nëse janë solist apo orkestrant. Edhe është vepra kryesore e romantizmit të instrumentit. Ka një arsye pse veprat janë kaq të njohura dhe të luajtura dhe edhe për ata që nuk e njohin mund të shkojnë ta shohin sot në orën 7 në koncert, sepse normalisht janë kryevepra të pranuara nga të gjithë dhe ka një arsye muzikore, sepse kjo është një vepër monumentale e muzikës. Ndërsa në pjesën e dytë të koncertit është simfonia e dytë e Beethoven, është kombinim shumë i mirë sepse janë dy kompozitorët më të rëndësishëm gjerman, edhe simfonia e dytë e Beethoven është simfonia e tij më klasike në sensin klasik, shumë virtuoze, edhe jashtëzakonisht e gëzuar, e hareshme, shumë e shpejt në ritme, kështu që t'jep një ndjenjë lehtësie, kënaqësie të veçantë në temat e tij, nuk ka asnjë gjë të trishtuar në të, është një gëzim i pafund edhe mjaft virtuoze për orkestrën, kështu që është dhe një kënaqësi për ta që e kanë punuar në prova dhe është shumë kënaqësi për ta dëgjuar. Është një Beethoven që nuk ka lidhje me atë Beethovenin dramatik të simfonive 5 apo 9. Kam një kureshtje për Fedorin, për çështjen e asaj që tha Vlorenti, për kënaqësinë, për emocionin që merr publiku, për emocionin që ka orkestra kur luan, për këtë shkëmbimin. Fedor, does the energy exchange sometimes matters most that the technical part of playing between the conductor and the orchestra? I wouldn't say that it matters more. It's something completely different. It's a crucial part, maybe. The technical part is necessary, and the energy is on top of that what we need to make a performance sparkling. What happens when there is lack of energy? Kështu që teknika është kryesore. Po dakord, po duhet të ketë një raport. Po.
Teknika pra, teknika është kërësorja. Keni energji, duhet mësoheni. Shiko, se e shpjegon dhe më mirë Florit, se thonë të taniste. Teknika është rëndësishme, po edhe emocioni gjithashtu, po. Jo, është rëndësishme dhe si e trajton Fjodori, se natyrisht çdo gjë duhet jetë e ditur përpara, po ka një moment në prova, gjithmonë duhet të jesh i kujdesshëm absolutisht për çdo gjë dhe gjithë kjo bëhet për të shkuar në koncert dhe për të harruar çdo gjë. Në mënyra ideale për të qenë vërtet një gjë shumë e mirë është që të mos mendosh për asnjë gjë, dhe vetëm të shkosh, po që të arrish të mos mendosh për atë që po bën, domethënë që ta njohësh në një pikë absolute që është gjëja jote. Kështu që ky proces është mjaft i vështirë për tu arritur deri atje, po çdo gjë bëhet që në fund të mos mendosh për fjalët që do thuash, që janë notat muzikore në këtë rast, por që të dalin vetë. Edhe ky proces është, në fakt, procesi më interesant, po artistët e mëdhenj, të vërtet të mëdhenj, kanë gjithmonë një marsh më tepër, si makina që e ka një marsh më tepër, edhe është ai marshi i koncertit. I dëgjon në prova ose vetëm dhe thua, o sa mirë, por ata kanë një gjë në koncert që janë ndryshe nga të tjerët. Dhe sa mirë që është kjo, po dua ta lidh me atë që po flisim pak më parë tek simfonia Beethoveni, që edhe orkestra ishte shumë e lumtur për ta luajtur, se është një përqasje tjetër. Si e ka pritur këtë nisje 2022 në orkestrat, pastaj duhet pyes ty sa e vështirë është të menaxhosh një orkestër. Me që është edhe një nisje me re këtu në Shqipëri. Orkestra ka pritur shumë mirë, muzikantët unë mund vetëm t'i falenderoj, sepse po ashtu si Fedori, sepse janë treguar mjaft disponibël. Edhe kjo gjë ndodh në fakt gjithmonë kur janë artistë të mirë të ftuar në koncert. Ata janë në pritshmëri të kenë sa më shumë muzikë për të bërë të mirë. Provat nga ana humane kanë shkuar shumë mirë, nga ana personale e midis artistëve. Për mua është gjë shumë e re, nuk mund të them akoma diçka se sa e vështirë është apo jo. Jam me entuziazmin e 3 ditëve të para. Natyrisht do ta bëj në distancë këtë gjë, është drejtori artistik që merret me pjesën artistike dhe me provat. Unë jam për të asistuar, për të vendosur datat edhe artistët në konsultime të, po gjithashtu edhe për të bërë një planning gjithmonë duke marrë shembujt e orkestrave të mëdha europiane se si punojnë në planning, që unë e kam parë duke qenë në disa orkestra jashtë. Pra kjo është pak a shumë ajo çfarë do të synosh të jetë pak a shumë kjo përfshirja si në gjithë orkestrat e Europës, ku edhe ti ke luajtur dhe ke parë apo jo? Ndonjëherë mjafton të përsërisësh gjëra që ke parë dhe që funksionojnë mirë. Në këtë rast. Natyrisht edhe pak njohjet e mia artistike të artistëve jashtë, duke qenë se kam 22 vjet që jetoj në Paris. Në Paris, po. Bëjnë që të mund të ndikoj me një farë influence që të vinë, pra t'i mbush mendjen edhe nga ana miqësore që të vinë. Çka e të mirë. Pastaj ka disa artistë, është njësoj si në fushën e kinematografisë apo të muzikës së lehtë apo të popit ndërkombëtar, ka disa artistë menaxhimi i cilëve nuk lejon akoma që të vinë për shifrat që janë në Shqipëri. Po, ka një kuotë të caktuar, ka një standard të caktuar. Ka një standard që është më shumë menaxherial, jo artistik. Artistët janë gjithmonë dakord, por siç nuk mund të luaj një film Leonardo DiCaprio në një film produksion shqiptar, ashtu edhe ka disa artistë që ndoshta për momentin akoma nuk mund të interpretojnë në Shqipëri për arsye menaxheriale. Por është vetëm kjo arsye. Po dëshira është gjithmonë se artisti do të eksperimentojë të njohë edhe kultura të reja gjithmonë. Megjithatë, ata artistë që arrin ta menaxhojnë menaxhimin e tyre, pra që janë kanë edhe nga ata që thonë unë bëj çfarë të dua. Çfarë të dua. Ata janë. Unë duhet ta pyes pak Fedorin, në fakt do rikthehet në Tiranë. Will you return in Tirana for another concert? I hope. Yes, of course. Sot është do ndjekim koncertin në orën 7, t'jap pak detaje. Në Artubina. Po, në Artubina në orën 7 është koncerti i vetëm i kësaj jave. Kështu që do jetë një koncert mjaft i bukur për hapjen e sezonit. Që do shihemi mbas 2 javësh, se thamë që çdo 2 javë do ketë koncerte. Mbas 2 javësh është ka një koncert tjetër, po. Okay. It was a pleasure to be
to be with you today to speak about this experience. Thank you for having us here. Ishte kënaqësi të ishim bashkë dhe të presim pas 2 javësh për të folur edhe për aktivitetet tjera dhe sa mirë që e nisim kështu, e nisim me koncerte me vërtet mira për të dëgjuar dhe për të parë nga gjithë publiku. Ne shkëputemi dhe rikthehemi pas pak me të ftuarit tanë të fundit.